A ty pranal meš kvůli? Jo, po patiater. Zkusím křivěl na rovaze. Skoku žijem mu mačel dělám. On vaký nejo. A jim dělal takom dějka, škámeho. Já. Po té ráleš mě nikitěl me. A me vdík, skoku šeje dětě, kde dík se vet. Po jo, dě. Po čo je, po, dokon jsem svíja. A me që te imen shta shpijon... Shta shpija janë veç fshatin që lek? Shka hinë dolin? Ka dikush. Po. Jen, e pse tjerat ka ndalë piktive? Tjerat këtë janë përkosisht... Të premten janë dikush, di edhe në shkallë për dy dit. I kanë... Se të kushë s'ka këto. Dy dit të s'ka. Pa po dela, po mund hec ti për shamull te vish të pare. Po për... dojë të të pare, po shëtit në ka pak. Se bëtë kumë, pa qarë, pa do të me, me nëtë minivan, hëllë më kështë. E harë, qështë për shkanë me bli në Shqiturë, ishë ka gjëllë harë Shqiturëja? Jo, vëlloj, gjëllë miqës, e kom një gjëllë miqës në shpëllisë. E ko, që të në, ko dhe bli e të dasi, të një vjenë në 2-3 ditë. Sa e të vinë, bli e në buke, me buke, falëminje, fisi. E ku shtë dhe ti pas ke shumë tronë, a Vëlloj, po veç këm po e zërëm. Këm po e zërëm. Që këtë shporat bili këto, mas ljubët e më kanë pasonë dhima. Haloj e kom. Haloj e ki. Se një zëtë të këtërë. E banjën? Banjën e pasi? Banjën e që. E shetë të shë këmë. Far banjën kom. Kesh ku. Haloj me kësënjë. Haloj me kësënjë. Së kom pas bëjlera, së kujtë më atë vjenë. Ska. Inshallah do zotë do dal ndim Halil Kasrati edhe inshallah po besoj që pranë në atje. Domethënë ti thonë edhe para shikuesve që mas vështirë e kimë jetu vetë, domethënë po kiçë më të bëni çore me shku te Halili. Po s'ka më bën vetë për vetë bili aty. Po thënë kom je ko diçka. Nëse mundesh para kamerës bën më apo një thirrje Halilit edhe ti se ai po besoj që e shesë, unë e kam shumë me ke misionin, bile me ju drejtu Halilit. Ja, në kohë që ka mundësi, falem njërë edhe për qinë, për ju e për tonëve. Edhe gjithëve, ku s'ka mundësi, më një mua. S'ka me po. S'ka që të kështë. Që është sa e po me qikën tonë? A qika i ka 2000. Po, po, a e po me ta, ka orë ma frekë? Jo, ku në frekë. Një dy netë edhe ka shkuë më. Ka bujtë këto ka jetu? Po. Pa dhe që vëka ku bujnë. Po se ku shë trone, po vërë. Po. Ti vjenë qarë me nesë, ku me nesë. Ka me bujnë. Ja dhe ndri, a o më nëmë të bujnë ajë qarë në për vitë? Si ka ku është e të dajë. Shka me të bujnë. Po të pakten me vetë, me pyqë është të Halilja, dikon që me të bujnë ajë qarë. Në shponi mirë. Po thamë, dhëndri, a është mundu më të bo qore, të pakten me vetë Halilin e më kërë? Po njerë më ka pasonë që i ka që kështë ka kontaktuë me ta, edhe nuk luë që i kërkush heqë, më kërkush heqë. E tash, që ta që kërën, që kush ka i ka thirë në këdi, kush ka kontaktuë me ta, vë që ku i po shara. A do në mi këshimi pak edhe banjën bërë? Po. Që të e ki banjën, di këllë? Po, që të e. Ja. Që të banjën? Po, që janë. Që? Edhe u i këshu përra, që e ka të u i përjush. E mo më të lojsh me kufë, ha? Ja. Në bëllë kërqë. E këne, që ka ki këne? Në ku që jeshtë dhe dërgohë për to. Të shetë dhe këto. Jërë. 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 O, i kom fërizë e si për thala si me punu së për në nëshë. E kom i ka s'ka rrëmë. Jërë u plasë këtë shkijetë që kanë shkru. Pse? Ka një, më ta morë shpijina? Shki jetë për kanë shku që. Këto, në shkëvatë. Kërë akon lufta?
Po, da. Si e ba. Ba sa alim, s'përpunuj ma shumë falimdije që na pranuve. I lusim gjitha ta që e shuhin, dhe më thonë këtë intervistu në bashkë me Bavljukun, Alem Çajilje, partën t'i dolin dima, po t'ja bojnë i qore.